kullat e kalasë Durrësi u dëmtuar rënd gjatë tërmetit të 26 nëntorit 2019, ndërsa pritet që restaurimi të bëhet me vetë materialet e mbetura nga shkatrimi. Së fundmi, kjo hapësirë është e rrethuar. Ndërkaq, ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në rrjetet sociale bën me dije se projekti për restaurimin e kullës C në kalanë e Durrësit, përmes programit të fondit të ambasadorëve për ruajtjen e kulturës, po vazhdon. Ndërkohë, pranë kullës C është ngritur edhe një kënd. I emërtuar këndi edukimit të restaurimit, ai do të qëndrojë i hapur për qytetarët që dëshirojnë ta vizitojnë për të marrë informacion rreth monumentit dhe procesit të restaurimit. Kulla fortifikuese kalasë e Durrësit u dëmtua nga tërmeti për herë të dytë në historinë e saj. Ajo u shën fillimisht nga tërmeti shkatrues i vitit 1273 dhe u ringrit për të dëmtuar më 26 nëntor të 2019-s përsëri. I gjithë muri rrethues i përket periudhës së perandorit bizantin Anastas I Parë, që ishte me origjinë nga Durrësi dhe bëri fortifikimin e qytetit, dhe kulla C, që ka rënë, ishte pjesë e këtij rrethimi fortifikues. Ploqet e rëna nuk janë spostuar në mënyrë që të ringrihen, pra të bëhet restaurimi i kullës përmes procesit të anastilozës, duke marrë të njëjtat objekte për ta rikthyer në gjendjen e mëparshme, bazuar edhe në dokumentacionin grafik, fotografik dhe filmik. Aktualisht është bërë dokumentimi plot i gjendjes së kullës në pritje për të vijuar me restaurimin e kullës C të murit rrethues të Durrësit.